Nita e këshilloi qetësorit të tregojë i kujdesshëm për miqësinë me Luizin. Ajo tha se Luiz po e përdor vetëm për të shkuar në finale dhe pasi të mos ketë më nevojë për të, do ta bjerë si një patate e nxehtë. Qetësori fillimisht ishte në mbrojtje, duke pretenduar se po e ndihmonte Luizin po aq sa po e ndihmonte Luizi. Megjithatë, ai filloi të shihte kuptimin në fjalët e Nitës dhe kuptoi se Luiz kishte marrë shumicën e vendimeve të rëndësishme në shtëpi, duke lënë atë në errësirë. Nita gjithashtu i tha qetësorit se duhet të filloi të mendojë për planin e tij të lojës dhe të mos mbështetet aq shumë tek Luiz. Ajo i kujtoi atij se ai është personi i tij dhe duhet të filloi të bëjë lëvizjet e tij nëse dëshiron të fitojë. Qetësori vlerësoi këshillën e Nitës dhe premtoi se do të fillonte të tregojë më i kujdesshëm me Luizin. Me gjithë hezitimin fillestar të qetësorit, ai nuk mundi të lëkundej ndjesinë se Luizi po e përdorte vërtet. Filloi ta vëzhgonte më nga afër Luizin dhe kuptoi që Nita kishte të drejtë. Luiz po e manipulonte dhe po e përdorte si peng për të çuar përpara lojën e tij. Qetësori filloi të distancohej nga Luiz dhe filloi të merrte vendimet e tij. Ai e kuptoi se duhej të fillonte ta luante lojën për veten nëse donte të kishte një shans për të fituar.